Legendës shqiptare, një zhmi e pagarusha, apo? Ma fale albusheshje, hajde, dhe pianisti direk. Hajde, uvo. Ma fale albusheshje, që e ndrojnë vetmi. Ma fale albusheshje, e më mbush me lumë të ri. Asgjë nuk më kam betur, tani gjitha i humba, dashuria dhe gëzimi u zhduken për mua. Asgjë nuk më kam betur, tani gjitha i humba, dashuria dhe gëzimi u zhduken për mua. Kujtoj atakim me lote dashuri, jetoj me atë për qafim që madhurove ti. E kujtoj atakim me lote dashuri, jetoj me atë për qafim që madhurove ti. Faleminderit Vullnet për këtë super kongë. Faleminderit shumë Vullnet për këtë prime super kongë. Ka një pyetje për Vullnetin. Hajde. Këtë kongë që i këndon këtë covera, do me thonë, aja kushton aja najkojt edhe atë shkom mendja për aja për najkon kur jetë këtë e këndu? O, me rast edhe po. A? Me rast edhe po. Me rast edhe po. Sot a ki dediku dikojt? Jo, sot jo.